ekzekutive e Institutit Atomi. Do të flasim edhe për Atomin pak më vonë, por gjithsesi, si çdo të hanë tjetër, që flasim me gratë në përgjithësi, do të flasim edhe me Naimen, rrugtimin e saj, dhe do të mundohemi të kuptojmë copsa nga karriera dhe rrugtimi i saj, si thash pak më herët. Naime, mirë se erdhe, shumë kënaqësi me të pas këtu. Mirë se u gjeta, faleminderit shumë për ftesën, kënaqësi me qenë në të hanën e veçantë të emisionit dhe me nda edhe përvojën time si një gru në fushën e psikologjisë. Dhe jo vetëm psikologjisë, vendimarrjet gjithashtu, do të flasim pak edhe për udhëheqjen e për shumë gjëra tjera, por gjithsesi fillimisht do të ndalemi dhe do të kthehemi pak mbrapa në kohë, ndoshta edhe për të kuptuar pikërisht çfarë ka tërhequr tek psikologjia e më pas se si kanë ecur këto vite në vazhdim. E kam përshtypjen që qysh kur kam qenë fëmijë, kam qenë shumë kurreshtare për natyrën njerëzore, ka interesu me i kuptu të tjerët, edhe për te asaj edhe me ju ndihmu të tjerëve. Në atë sens gjithmonë psikologjia ka qenë diçka që më ka tërheq, e kom gjetë vetën në bisedat thella me shokët, shoqet, edhe besa edhe me më të rriturit, edhe në atë sens ka qenë shumë e natyrshme për mu të du psikologjinë. Çka ka qenë interesante është që kur kam dashur me studiu psikologjinë, nuk ka ekzistuar si drejtim po atë vetë, edhe kam studiu për një vetë në fakultetin teknik, edhe me ngolm kam prit me u rihap dhe me u rikthym psikologji prap. Cilat janë sfidat e të qenurit në këtë profesion, më intereson shumë të di, dhe me çfarë përballen psikologët në vendin tonë? Mendoj që me qenë se psikologjia është fushë e re në Kosovë dhe ende ekziston ndoshta edhe stigma e marrjes së psikologjike. Po marr parasysh që unë mendoj që kohëve të fundit edhe ka ndryshuar pak a shumë, sidomos në sidomos gjeneratat e reja dhe në qytetet e mëdha ekziston një pranueshmëri më e madhe dhe madje njerëzit edhe gëzohen kur dëgjojnë që je psikolog edhe dëshirojnë me bisedu. Mendoj që sfida fillestare që ende na përcjell është me i bë njerëzit me kuptu që nuk ka gjë të keqe me shku te psikologu, edhe në anën tjetër me i bind që psikoterapia sidomos funksionon. Ekziston një përshtypje që ndonjëherë më e lehtë është që të bëjmë një trajtim medikamentoz, edhe që nuk bën punë vetëm të flasësh me dikë, mirë po edhe pse jam e fushës, po edhe nga përvojat e evidentuara me bazë shkencore dëshmojnë që psikologjia në fakt është shumë efektive në synimin që e ka. Dhe me çfarë po përballen psikologët ndoshta në përgjithësi, përveç kësaj stigmës që përmend më herët? Sfida kryesore është ende penetrimi i tregut, një farë stabilizimi i tregut në përgjithësi në fushën e psikologjisë, edhe një rregullim i përgjithshëm. Fatkeqësisht ende në fushën e psikologjisë nuk ekziston një kod etik zyrtar dhe në atë kuptim ndonjëherë mund të ketë raste të cilat na e ndotin, na e njollosin në drejtimin, me qenë se ka profesionistë të jashtëzakonshëm në Kosovë. Prandaj mendoj që sfida kryesore është njëherë një rregullim më i përgjithshëm i fushës, edhe pastaj nuk shoh sfida të tjera. Ka shumë individ të zot, gra të zonja edhe burra gjithashtu që e zgjedhin psikologjinë si fushë, edhe që bëjmë shumë punë të mirë qoftë në akademi ose në profesion duke ju shërbyer klientëve, mirë po ka nevojë për shumë më shumë shërbime psikologjike në të gjitha nivelet. Ne ende kemi sfida në sistemin primar shëndetësor, nuk ka psikolog mjaftueshëm ose edhe në shkolla, dhe në atë kuptim mendoj që thjesht duhet kemi më shumë psikolog, ashtu që ironikisht të kemi më pak nevojë për ta. Ndërsa, si kujton studimet, më intereson të kthehemi pak mbrapa edhe tek ajo kohë, me qenë se edhe ndërlidhet paksa me Atomin, apo jo? Po, patjetër. Studimet kanë qenë një përvojë shumë e këndshme, mund të them. Kanë qenë prap, me qenë se ndoshta e kam dashur profesionin prej fillimit, nuk e kam pas fare përshtypjen që jam duke mësu. Ka qenë lexim me shumë ngolm, me shumë kurreshtje, edhe po, e bukura e studimeve ka qenë që në vitin e dytë ka ardhur edhe mundësia Atomit. Kam pas profesor Naid Vrenezin, që ka qenë profesor dhe ende është pjesa Atomit, themeluesi Atomit, i cili e ka prezantu projektin në një prej ligjëratave të tij, së bashku me Jusuf Thaqin që ka qenë po ashtu bashkë themelus, dhe kur i kam dëgju duke fol, më kanë vizlu syt, edhe kam thonë okej, që kjo është projekti që unë du me qenë pjesë e ti, edhe ashtu në fakt ndodhi, shumë shpejt u kyqa, kështu që studimet janë një periudhë shumë e lezetshme, qoftë nëse flasim për ato të bachelorit, apo edhe të masterit cilat i kam bërë paralel me punën, janë diçka cilat jam kënaq duke i po. Patjetër, ndërkaq, kur përfundojnë studimet, përplasesh me realitetin. Dhe normalisht aty për diko edhe mund të ndryshoj gjithçka, për diko veç se hapet ndoshta një derë komplet tjetër.
Unë nuk e kam përjetu ashtu, për shkak se me qenë se kam punu paralelisht me studime, ajo përplasje ka ndodhë gradualisht në të njëjtën kohë dhe më gradualisht, prandaj fare nuk e kam perceptua tranzicionin e studimeve, ka qenë vetëm një ditë tjetër e punës. A e kam përfundu fakultetin, a e kam përfundu masterin, apo ende tash që jam në doktorat, është një lloj. Vetëm diçka anash me cilën provoj me rrit vetën, me zhvillu vetën, ashtu që të bëj punë më të mirë në fushën që kam zgjedhur. Dhe ky është qëllësia, që të vetë zhvillohemi, të kërkojmë gjithmonë, njeriu të mësoj sa tjetë duke frimu. Po, besoj në format të ndryshme. Dikush mund të zgjedhë fushën më akademike, dikush mund thjesht vazhdoj të lexoj në kohën e vetë, e shumë të rëndësishme ta mbajmë trurin aktiv. Në çfarëdo forme që mund t'jetë ajo, duke bashkëbisedu me të tjerët, duke luajtur ndonjë lojë, duke plotësuar fjalë kryq, ose thjesht duke bërë një aktivitet i cili na bën me mendu, na bën të jetë në funksion ashtu që të zhvillohemi dhe të rritemi dhe mos të stagnojmë në të menduar. Po. Të diskutojmë pak raportin me fëmijët. Ka një kohë të mirë të punës, juve e keni kaluar me fëmijët me autizëm, apo jo? Po, në fillim të karrierës kam punu me fëmijë me autizëm, ka qenë fakt përvoja e parë e punës. E kujtoj me shumë kënaqësi, po të njëjtën kohë me shumë përgjegjësi. Madje ajo është ndoshta edhe arsyeja pse nuk kam vazhduar më shumë. E kujtoj si edhe ende e shoh si pjesën më sfiduese të punës së psikologut, puna me fëmijët me nevoja të veçanta ose me probleme zhvillimore. Pjesa e punës me fëmijë me autizëm ka qenë shumë përmbushse, mirë po të njëjtën kohë e gjeja veten kur fleja natën, shihja vazhdimisht në ëndra, normal isha e re, isha në fillim të profesionit, dhe pastaj nuk e pash që do të mund të bëja ndoshta më të mirën me ta, dhe u alash të tjerëve kolegëve të cilët sot bojnë punë të jashtëzakonshme. Në ndërkohë, kur erdhi ky po themi që u bë mishrimi me Atomin, që tash më ka shumë vite që je pjesë e institutit. Mendoj që mishrimi me Atomin ka qenë qysh në momentin e parë. Ato vizlimat. Fillimet e hershme, sepse më ka lënë shumë përshtypje ideja e projektit. Pra, unë ende vazhdoj të mendoj që puna me personat me inteligjencë jashtëzakonshme është një ndër mënyrat më të mira dhe më efektive për të ndikuar në të ardhmen e popullatës tonë. Na kemi një rinit jashtëzakonshme, e cila thjesht ka nevojë që dikush t'i tregoj që është jashtëzakonshme dhe t'u ndihmoj, ndoshta ndonjëherë thjesht ja mbaj dorën thojza, apo t'ju ndihmoj edhe në raport me prindrit, apo me shoqërinë, apo edhe me shkollën, që ta gjejnë vetën, më e rëndësishme edhe pastaj të shohim sa shumë mrekullina mund të bëjnë në kuptimin e arritjeve që i bëjnë për vetën e edhe për neve si shoqëri. Të diskutojmë pak se çfarë është Atomi, sepse ne po e diskutojmë Atomi, po ndoshta ka persona që edhe nuk është se e dinë se çfarë aktivitetesh, çfarë pune po bën jo vetëm me fëmijët, por Atomi është një organizatë jo qeveritare e cila operon në Kosovë qysh ka viti 2011, kur ka filluar vetëm si një projekt dhe nga 2016 është ndruar në organizatë me këtë emër, dhe fokusin primar e ka në identifikimin dhe përkrajën e personave me inteligjencë jashtëzakonshme, ku targetojmë nxënësit që janë në klasët 8 deri në 11, mirë po ofrojmë edhe shërbimin e testimit për grup moshat prej moshës 6+. Deri tash, ne përveç pjesës së punës me nxënësit, fatmirësisht e kemi zgjeruar aktivitetin ton krejt në synim të përmirësimit të ambientit mjedisit për këta nxënës dhe po ashtu ofrojnë trajnime të akredituara për mësimdhënësit dhe psikologët shkollor, në mënyrë që ata të dinë të punojnë me këta fëmijë dhe po ashtu edhe kontribuojmë në politika qoftë lokale ose në nivel vendi, në mënyrë që të kemi dokumente më të mira, udhëzues më të përshtatshëm që të punohet me këta fëmijë. Sa shpesh tani ndodhin këto testime dhe si ka qenë ndryshimi i Atomit, po themi që nga themelimi deri më sot? Më shumë se 15 vite paravorësisht? Po, gati 15 vite tash. Testime ka shumë shpesh, vetëm sot i kishim 3 testime. Çka është ndryshe tash, konsideroj që tash shumë më lehtë po i gjejmë atomistët, sidomos ata që janë më të vegjël. Në të kaluarën Atomi ka operu ekskluzivisht me një thirrje të hapur, e cila ka ndodhur çdo 2 vite, cilën ende vazhdojmë ta kemi, mirë po e bukur tash është se secili nxënës prej moshës 6+ deri në 18
cilën do ditë që dëshiron, mund të aplikoj dhe testohet, në atë kuptim, po e kemi shumë më lehtë që të vim të nxënësit me inteligjencë jashtëzakonshme, mirë po edhe kemi zgjeru edhe repertuarin e shërbimeve, edhe të aktiviteteve që i ofrojmë, krejt AI ka në fundër se sot mas 15 viteve kemi afro 500 persona cilët janë me inteligjencë jashtëzakonshme, që kanë inteligjencë të krahasueshme me Einsteinin që thuhet që kishte inteligjencë të tilla, ani pse në atë kohë nuk kanë ekzistuar testet, po vlerësohen bazë arritjeve të tij. Kështu që kemi potencial të dëshmuar tashmë, po edhe të reja cilët po punojnë që të arrijnë kulmet e shkencës ose fushët që kanë zgjedhur. Çfarë ndodh me këto talente, me këto zbulime, nëse guxoj ta quaj kështu, se në fund të ditës edhe mund të cilësohet zbulim, Mendoj që trajektoret e tyre variojnë, puna jonë fokusohet që ato trajektoret të shëndrojmë në sa më pozitive. Na kemi shembuj të jashtëzakonshëm të atomistëve cilët janë ndoshta tu udhëheq institucione të ndryshme jashtë botës, ndoshta janë tu doktoru në shtete të ndryshme, ka atomistë që kanë patenta shkencore, që kanë vjetra publikime shkencore, edhe ka të tillë të cilët bëjnë punë jashtëzakonisht të mirë në fushën e biznesit, teknologjisë sidomos, edhe mjek që mund t'i gjejmë sot në emergjencë ose në qendra të ndryshme cilët janë duke kontribuar në mirëqenjen e popullatës tonë. Dhe si konsiderohet tani ky numri që e përmendët pak më herët, dhe çfarë tregon në fakt? Unë e cilësoj një numër goxha të lartë. Tregon që popullata jonë fatmirësisht ka çka për të dhënë. Unë shpesh e them që sidomos Kosova, një vend kaq i vogël me numër kaq të vogël të njerëzve, asetin themelore i ka njerëzit e vet. Ka njerëzit, inteligjencën këtë rast. Sidomos rinin. Në atë sens mendoj që duhet maksimizojmë punën me ta dhe të gjejmë mënyra se si rinia të vihet në funksion dhe jo të ngelet në mëshirën e çka i ofrohet apo fatkeqësisht edhe të dalë jashtë vendit dhe mos i kemi më mbrapa për të dhënë ato që mund të japin. Ndërkaq gjatë gjithë këtyre viteve, çfarë u ndodh pikërisht këtyre personave të cilët janë me inteligjencë më të lartë dhe me sistemin tonë të edukimit? Ajo është sfidë në vetvete, është komplet kapitull në vetvete. Mund ta them që edukimi përgjithsisht në shumë vende është sfidues për personat me inteligjencë jashtëzakonshme, mirë po sidomos në vendet si Kosova ku, na e kemi legjislacionin që e rregullon, mirë po në anën tjetër në nivel të implementimit jemi goxha brapa, në kuptimin që shkollat obligohen që të bëjmë plane individuale për këta fëmijë. A kemi plane individuale që bëhen? Fatkeqësisht jo. Ose e mira do të ishte që të kishim më shumë shërbime dhe aktivitete cilat përmbushin ditën e tyre. Ashtu që një nxënës i tillë kur kthehet në shtëpi, mos të ndihet që vetëm e ka përsëri ditën e djeshit edhe sot në shkollë, po të mund të ndihet i lumtur që ka mësuar diçka të re, ka dëshmuar diçka për veten ose është sfiduar në një formë. Pra, mendoj që kryesorja çka u mungon, sidomos e kanë vrejt në grupin e fundit të atomistëve që sapo i përzgjodhëm, është ndjenja e qenit i sfiduar. Ata sfidohen shumë rrallë dhe paradoksale është që nëse nuk sfidohet shpesh, fillon edhe me u friksu prej sfidës. Të pëlqen ajo zona e komforit dhe kjo është rrezik shumë i madh. Pra refuzon më pas tani që t'jeti sfiduar. Refuzon me u sfidu edhe ne patëm tash kampin veror me ta, ku ka qenë goxha sfiduese edhe në kuptimin e volumit të aktiviteteve dhe i shenim që lodheshin nga aktivitetet e shumta, nga ligjëratat e kështu, mirë po kur përfundoi gjitha ishin pikërisht lumtur pse janë sfiduar. Po, patjetër. Ndërkaq, në gjitha këto vite, cilën e konsideroni si arritjen më të madhe me atomin? Mendoj që arritja më e madhe me atomin janë prapë nxënësit. Arritja më e madhe është mundësia që të krijohet një komunitet, qysh është ai i atomit. Atomistët është shumë interesante që ka një komunitet shumë të lidhur me njëri tjetrin, ani pse dorën zemër nuk është se atomi bën vazhdimisht përpjekje ta mbajë të lidhur, mirë po besoj që kemi kriju aq shumë ndjenjën e identitetit të ta, po që se i thua dikujt
e kam fjallin për një atomis tjetër, është motra, vlau i atomisti tjetër, ekziston një bashkë ndjenje dhe një ndjenje e dëshirës me ndihmu ose me asistun qka do që ka, kështu që mendoj që kryesorja është komuniteti që e kemi ndërtu, edhe ndjenja përkatësisë që këta fëmi tri edhe tash edhe tritun e kanë me njëri tjetrin, sepse nuk është diçka që mund ta gjesh lehtë. Sfida kryesore mendoj është me e gjetë vetën në grup, me e gjetë ku përket, edhe ndjenja përkatësisë është diçka e bukur kur e përjeton. Pa tjetër, është e vështirë që të sfidohen fëmijët me inteligjencë të jashtëzakonshme? Po, mirë po e mira është që tashmë kemi ndërtu një përvojë edhe e dim fiks si ta bëjmë këtë, është e vështirë, fëmijët me inteligjencë jashtëzakonshme dhe trit me inteligjencë jashtëzakonshme sado që janë shumë përmbushës, puna me ta të përmbush, normalisht i ka edhe sfidat e veta, nuk është e lehtë me bind njësoj si një person me inteligjencë mesatare si me të jashtëzakonshme për diçka që mendon që është e duhura ose është e mirë për te, mirë po është definitivisht shumë më shumë përmbushse se sa sfiduese. Si gjenden këta fëmijë tani në rrethin shoqëror? Ka lloj-llojshmëri, ka prej tyre cilët fatkeqësisht nuk gjenden lehtë, mirë po jo për shkak se nuk kanë shkallësi sociale, po për shkak se thjesht nuk i gjejnë shokët shoqet e tyre bashkëmendimtar, ashtu ti quaj. Të nivelit po pikërisht. Kështu që ka një laramani mund të them, mirë po e mira është që ka shumë dëshirë prej anës tyre që ta bëjmë pjesë vetëm pjesë të grupit dhe çka është e rëndësishme është që ka nivel të lartë të empatisë dhe të dëshirës për të qenë së bashku edhe për të kontribuar në të mirën e përgjithshme. Të diskutojmë pak tani edhe pozitën vendimarrëse, e thash në fillim, si çdo të hanë tjetër mundohemi që secilin grua që e kemi përballë të e kuptojmë edhe të e diskutojmë paka shumë rrugtimin. Të qenë në një pozitë vendimarrëse udhëheqëse nuk është e lehtë për askë, por sidomos për një grua vjen me një bagazh tjetër, edhe me ca paragjykime shtesë. Po, pajtohem. Konsideroj që ekstra paragjykimi gjinor është dhe paragjykimi në moshë diskutuan para emisionit. Pajtohem, për vete e kam përjetu në fazat të ndryshme, në format të ndryshme, mirë po konsideroj që mesazhi kryesor që do doja ta përçoja është që shtyjeni 6 muajt e parë. Ballafaqoni 6 muajt e parë. Është e vështirë fillimisht përpara se të kalojmë tek këta 6 muajsh për të marrë dhe për të pranuar një pozitë të tillë, me çfarë është përballur Naimja në këtë rast edhe mund të përballen edhe gratë të tjera, pikërisht kur të ndodhen përpara një vendimi të tillë. A të marrë këtë pozitë apo mos të marrë, si t'ja dalë? Po, fatkeqësia është të gratë, mendoj që kemi fatkeqësisht shumë pak modele të grave të suksesshme dhe e bukur edhe këtij emisionit është që po transmetohet dhe po jepen shembuj të modeleve që mund të ekzistojnë. E unë uroj shumë që cila do vajzë që mund të shikoj nëse inspirohet nga biseda jonë, nga te ose nga unë ose nga ky bashkëbisedim, do të jetë gjë shumë e bukur. Sfida kryesore mendoj është mungesa e modeleve, mungesa e shembujve që një grua mund të jetë e suksesshme, edhe sidomos pastaj edhe te modelet brenda fushës. Në shoqërinë civile, fatmirësisht në Kosovë, ka shumë gra udhëheqëse. Mirë po, çka është interesante në fushën e psikologjisë që më ka pengu deri shumë vonë, mirë po tash është ndru balansi, është në studime kemi qenë shumica vajza, treja atëherë. Mirë po kur shikonim, profesorët ishin shumica meshkuj. Tani nuk është asisoj, tash ka balansi, është shumë pozitive. Mirë po mendoj që është goxha sfiduese, fillimisht fillon te vetja, me i besu vetës, a je adekuate për me bë atë punë, a din me bë atë punë, mos ki me u pasi shumë e butë, sepse edhe stilet e leadershipit të meshkujt dhe të gratë dallojnë. Ndonjëherë edhe kur je grua shumë e ashpër, mund të identifikuar si më mashkullore, pra don shumë punë, me rujt ndoshta femroren, edhe me mbajt një farë qëndrime që me mujt me balancu. Si ishin ata 6 muajt e parë? Goxha sfidu, sidomos sepse ka qenë edhe pandemia. Unë u bëra drejtoresha Atomit në shkurt të vitit 2020.
në një situatë e cila shumë shpejt ndryshoj. Kërkoj goxha fleksibilitet me u adaptu me funksionim në pandemive, me po që ka mund të bëni me nxënësit, mirë po mendoj që ja kam dalë mirë. Ka qenë sfid, kanë qenë biseda me vetën, goxha të shpeshta, e besa dhe me bashkëshortin, i cili më ka ndihmu. Mirë po, mendoj që nuk është e lehtë për askënd, po sidomos kjo nuanca e qenit grua e bën edhe më sfiduese. Dhe tani, kur ne diskutuam edhe për para se të fillojmë, por gjithsesi kisha dashur me diskutu edhe për publikun, për ata që po kanë mundësi të na ndjekin. Vjen me disa paragjykime, ndoshta edhe vetë si gra ne mund të paragjykojmë vetëm paraprakisht, por që në momente të caktuara, qofshin takime, qofshin përballë situatave të ndryshme, shifesh me një sy tjetër, ndonjëherë, ndonjë rast edhe nuk të besohet apo nuk të besojnë që je pikërisht në atë pozitë. Tani si ndjehesh? Ndjehesh e pafuqishme në ato momente, apo vjen nevoja për të treguar pikërisht? Mendoj që ndjenja e pafuqishmërisë, po të njëjtën kohë edhe ndjenja e kompenzimit ka qenë goxha prezente edhe te unë në fillim. E gjeja vetën duke mendu si do të bënte ekspersonin të kaluarën, si do të vepronte ndoshta drejtori në të kaluarën. Mirë, po tash jam në një pozicion ma komod, mendoj që përvoja e ka bot vetën, mirë po në fillim ka qenë goxha sfiduse, pra ka qenë sfiduse edhe për faktin që kam qenë në moshën 30 vjeç, që unë për vetën nuk e konsideroj moshë të re për me qenë udhëheqëse, mirë po shumë shpesh... Edhe mosha është këtë rast këtë... Mirë po shumë shpesh e gjeja vetën tu dasht me dëshmu që jam e duhuna për pozitën, tu dasht me dëshmu që mund të negocioj për diçka, tu dasht me dëshmu që mund të mbesohen fondet caktuara për të menaxhu. E mira është që ka shku mirë, fatmirësisht. Dhe pa marrë parasysh gjitha këtyre, vazhdon të jesh pjesë e udhëheqjes, si ka ndryshuar nga fillimet në Inja? Mendoj që ka ndryshuar në kuptimin... Tani janë disa vite në pyetje dhe normalisht që... Mendoj që gradualisht jam më rehat në atë pozicion. Aktualisht nuk e ndjej, ose rrallë herë mund të them që ndjej nevojen me u dëshmu. Mendoj që kam bërë mjaftueshëm për me di që jam e mirë në punën që e bëj. Unë kam qenë pjesa Atomit për shumë kohë gjatë, 9 vite para se me qenë drejtoresha Atomit, edhe mendoj që aktualisht fiks jam në kohën ku po e përjetoj me shumë kënaqësi pozitën që e kam. Po mirë shumë. Është e vështirë se tani edhe kjo pozitë vije me përgjithësitë e veta. Nuk është më si të jesh, po themi, pa qenë në pozitë vendimarrëse dhe kur të bëhesh, po themi tani që merr vendime ndoshta edhe për të tjerët, din vije me ca përgjithësi, ndonjëherë jo gjithmonë je e mirë me gjithë, kështu që është pak e vështirë. Këto besojmë ka ndihmu psikologjia, e shoh si shumë specifike për fushën, mendoj që duke qenë psikologe dhe duke bashkëpunu shpeshherë me psikolog, pra shumica e stafit në Atom janë psikolog dhe pastaj edhe persona tjerë të angazhuar të fushave tjera që janë bashkëpunëtorë që i kemi për shumë vite. Psikologjia më ka ndihmu shumë shpesh me reflektu nëse jam duke bë gjën e duhur ose jo, edhe më ka ndihmu me stopu vetën prej atij zinxhirit të tej mendimit edhe ankthit. Kështu që është aset pozitiv që më ka shërby, mendoj dhe më ka lehtësu këtë tranzicion. Absolutisht nuk është e njëjta. Sidomos nuk është e njëjta nëse ende vazhdon me bë edhe punë profesionale. Unë duke udhëheq Atomin krahas asaj, ende ofroj shërbime psikologjike, mbaj psikoterapi me atomistët, edhe don goxha shumë energji me lëviz prej pozitës në pozitë, në kuptimin jam psikologja e ekspersonit dhe pastaj shndrohem në drejtoreshën e institucionit. Mishë. Të diskutojmë pak edhe për Atomin, të vazhdojmë ndoshta edhe të flasim pak për fëmijët, me qenë se ata janë pjesa më e rëndësishme, unë them gjithmonë e ardhmja jonë dhe normalisht që pse jo, edhe i diskutojmë pak edhe raportin të cilët prindrit e kanë me këta fëmijë, e sidomos me fëmijët të cilët kanë inteligjencë jashtëzakonshme. Mendoj që edhe aty kemi goxha shumë diverzitet. Përgjithsisht gjej që ndoshta gabimi që mund ta bëjmë prindrit, sidomos te fëmijët në moshë më të hershme, është që fillojnë me i trajtu fëmijët me inteligjencë jashtëzakonshme si fëmijë më të rritur për shkak të inteligjencës së tyre.
Harrojnë që janë fëmijë. Harrojnë që janë fëmijë. Ajo ndodh krejt spontanisht, nuk u vë faj, sepse nëse ti bashkë bisedon me një 5 vjeçar dhe ai 5 vjeçar din të flasë shumë rrjedhshëm dhe të argumentoj si më i rritun, ti do të fillosh ta perceptosh asisoj. Prandaj mendoj që këtu është një sfidë e cila do në ende punë, mirë po shoh lloj raporte të prindërve me nxënësit. Kohëve të fundit kanë ndryshuar raportet, e shoh një dinamik të re ku prindrit janë më afër një roli që është më shoqëror, më i afërt me fëmijët, i cili konsideroj që është zhvillim pozitiv, po i cili prap duhet bëhet deri në disa kufi dhe mos të ekuivalentohet roli i prindit me rolin e shokut ose shoqes. Dhe ndërkaq, më herët e diskutuam se si gjenden këta fëmijë në shoqëri, por si shoqëria i pret këta fëmijë. Nuk është se nuk e diskutuam ma herët. Është interesante që po e bën këtë pyetje, ne i kemi pyet pikërisht nxënësit me inteligjencë jashtëzakonshme. Tash rishtaze kemi bë bashkë me koleget në atom një studim për me kuptu përvojat e tyre. Edhe shumë prej tyre në fakt raportojnë që ndonjëherë perceptojnë që të tjerët nuk i kuptojnë ose i keq kuptojnë, apo i shohin vetëm si persona cilët din, fakte, janë të mirë në shkencë, dhe një farforme reduktojnë komplet identitetin e tyre vetëm në arritjet e tyre, dhe është një thirrje prej nxënësve me inteligjencë jashtëzakonshme që t'i shohin më në plotni, t'i shohin si kur individ, cilët po, mund t'janë të jashtëzakonshëm, mund të mësojnë më shpejt, mirë po janë edhe të harreshëm, janë edhe spontan, janë edhe të këndshëm me bisedu me ta, dhe mos t'i reduktojnë në atë stereotipin që ne e njohim si kur nerd, po si persona cilët mund kemë personalitetet të ndryshme, varësisht edhe... Kanë raportuar edhe për bullizime në këtë rast? Po. Me raste, Po. Ka raste kur ndodh madje është karakteristike që nxënësit me inteligjencë jashtëzakonshme bullizohen ose ngacmohen pikërisht për faktin se janë të tillë. Po prandaj. Dhe shumë shpesh kjo i çon në ndashjen me mshef që janë me inteligjencë jashtëzakonshme. Besoni ose ju kemi pas raste ku ka pas 2 atomistë që kanë qenë shok-shoqe mes vete dhe vetëm pas një viti 2 që kanë qenë shok-shoqe bashkë i kanë tregu njëri tjetrit që janë me inteligjencë jashtëzakonshme. Dhe si ndikon tani në inteligjencën emocionale të këtyre fëmijëve, pikërisht këto lloj situatash? Mendoj që edhe baza e aftësive ose inteligjencës emocionale i paraprin menaxhimit më të mirë. Pra nëse personi vetvetiu është më i mirë në menaxhim të situatave, në vetrregullim emocional, kjo do ta ndihmoj. Mirë, po nëse baza me cilën ka nisë dhe fillon me i pas to sfida është më e ulët, normalisht që do të jetë më sfiduese. Patjetër. Në përgjithësi, cilat janë kushtet tani që këta fëmijë të kenë dhe të arrijnë potencialin që këta e kanë. Nuk po flas vetëm për shkollat, po flas edhe për institucionet, cila është përkrahja e institucioneve tona kundrejt këtyre fëmijëve dhe si vazhdon të jetë rritja në këtë rast edhe profesionale e këtyre fëmijëve. Pa marrë parasysh drejtimet që ata zgjedhin normalisht. Po. Mendoj që ende jemi goxha larg si shoqëri për të arritur aty ku duhet. Edhe ne si Atom ofrojmë shërbime dhe aktivitete të ndryshme, mirë po mendoj që megjithatë nuk jemi të ofruar mjaftueshëm. Sa duhet. Po aq shumë nevojë për përkrahje dhe aq shumë zbrastira në çka mund të bëhet për ta, saqë vetëm një institucion nuk do t'i mbulojë ato. Duhet punë më e madhe e gjitha sistemeve, gjitha hallkave, prej shkollave edhe institucioneve në nivel lokal e qendror, të synojmë që të arrijmë në një pikë ku i përmbushim nevojat e tyre. E mira është që kohëve të fundit, fatmirësisht në vendin tonë ka qendra të ndryshme, kompani të ndryshme cilat ofrojnë shërbime ekstrakurrikulare. Normalisht ato janë me pagesë, atomi mundohet që të ketë bashkëpunime ashtu që t'i ofroj pa pagesë, mirë po të paktit prindrit e kanë edhe një derë tjetër ku të orientohen dhe gradualisht mendoj që do të ndryshoj, do të bëhet më e lehtë, mirë po shkon dhe po bëhet më e lehtë për të gjithë, për masat dhe pastaj edhe për këta, ndërsa mendoj që prioritare është që të fillojmë të sfidojmë pikërisht këta nxënës, sepse nëse nuk sfidohen, do të shndrohen në
në dikendi cili përveç se nuk e përmbush vetën, nuk do të mund ta jap atë kontribut edhe për vendin. Dhe të shfrytëzoj atë se çfarë e ka. Nëse guxoj të e diskutoj si pjesë të kësaj bisede, si vrejnë prindrit që duhet që fëmiu i tyre të testohet në këtë rast? Çfarë duhet, cilat janë ato, po themi, shenjat e para që duhet t'i vrej? Po, ndoshta ka shumë shembuj që mund të miren, duhet provoj t'i ik stereotipizimeve, sepse ndonjëherë prindrit kur na dëgjojnë për X karakteristik vinë dhe mendojnë që vetëm nëse e ka atë për ndryshe nuk është. Mendoj që shembulli i mirë është që të shihet ku fëmiu është në trajektoren të zhvillimin në raport me bashkëmoshatarët e tij ose saj. Ta zëm nëse kemi të bëjmë me një fëmijë i cili përgjithsisht po avancon shumë më shpejt, ose përgjithsisht është më përpara se sa shokët shoqet, ka fillu me lexu më herët, ka fillu me fol më herët, edhe me ecë më herët, dhe ndoshta edhe keni feedback prej shkollës që, okej, fëmiu po i përfundon detyrat, nuk po kam se çka me i dhanë më tepër, ose po bën shumë pyetje për është kurreshtar, ose kanë edhe interesime shumë origjinale, shumë atipike për moshën. Kemi 5-6 vjeçar që i pëlqen me lujt shak, kur ndoshta 5-6 vjeçar të tjera ende është koncept shumë abstrakt me kuptu. Në atë kuptim mendoj që çka do që del prej të zakonshmës tipikës për zhvillimin e tyre, sidomos kuptimin e kurreshtjes, aftësive, me procesu informacion më shpejt edhe njohje së gjërave në nivel më të avancum, janë indikator bukur të mirë. Ndonjëherë çka është e rëndësishme me sekër që këta nxënës, sidomos në moshë të hershme, pse po referohen te atomi, është e lidhur edhe me faktin që po krijohet telashe në klasë, sepse mësimdhënësit nuk po kanë se si t'ja bëjnë. E ka një nxënës me inteligjencë jashtëzakonshme, ndoshta mësimdhënësi nuk është i trajnuar me punu me të, dhe normalisht që ajo shndrohet në një ambient i cili është sfidues për të dyja palët. Të dy palët. Atomi edhe certifikon, do të jap edhe certifikatat. Cilat janë moshat dhe cilat janë kriteret që duhet plotësuar pikërisht për të arritur? Atomi, nëse e ke fjalën për nxënësit, Atomi kur realizon testime, prindrit e marrin një raport ku e kanë rezultatin e tyre, ndërsa për atomistët ne ofrojmë dëshmi në raste të ndryshme kur ata atyre ju shërbejnë. Sa i përket testimeve, prindrit mund të aplikojnë për fëmijët e tyre prej moshës 6 vjeç e tutje. Thjesht duhet një rekomandim nga mësimdhënësi ose nga dikush që punon me fëmijën dhe e njeh atë mirë, dhe mund ta caktojmë pastaj një termin për testim. Si shkon testimi? Testimi për grup moshat më të reja, për moshat 6 dhe 7, është individual, sepse është më e lehtë që të bëjmë vlerësimin dhe mos penalizojmë ndoshta nxënësit që nuk punojnë mirë në kontekst grupor, sepse ende nuk janë mësu, ndërsa për matriturit fillimisht bëhet në kontekst grupor, ndoshta një grup prej 7-8 fëmijësh, dhe nëse kalon fazën e parë, pastaj vazhdon në faza tutje që mund të jenë individuale. Këto testime zakonisht zgjasin rreth 1 orë gjysmë, prafërsisht. Si ndjen fëmijët zakonisht në testime? Jo gjithmonë kanë dëshirë, apo thjesht janë rehat ca prej tyre që të ndjehen të testuar? Ka raste kur kanë ankth, kanë stres, janë siklet. Mira është që testimet në ato realizohen gjitha prej psikologëve klinik, cilët kanë edhe njohurit paraprake edhe edukimin që me i adresu këto sfida. Ka edhe raste ku ne duhet ndërpresim testimin, për shkak se fëmia duket i lodhur, duket i painteresuar, ose nuk është në gjendje të mirë emocionale, mirë po tipikisht i qasen me shumë dëshirë. Natyra e testit është e tillë që perceptohet pjesërisht sikur lojë kognitive, dhe në atë kuptim është diçka e cila nuk i ngjason testeve të shkollës, e që është pozitive. Si janë dhe si është rëndesa e këtyre fëmijëve në aspektin psikologjik? Edhe njëherë, si janë këta fëmijë në aspektin psikologjik, dhe sa është rëndesa e këtyre kur ata gjenden këtë rast? Unë shpesh e citoj në këtë pyetje një atomiste e cila thotë më keni marrë në qafë që më keni identifiku. Normal ajo e ka me gjysë shaka, mirë po çka është universale është që shumë prej tyre në momentin që identifikohen e ka një ndjenjë të shtuar të përgjegjësisë për veten dhe për të tjerët, sepse kuptojnë që tani mos kanë ku ikin,
din çfarë mund të bëjnë, nuk mund ta mashtrojnë veten se nuk jam mjaftueshëm i mirë, kanë dëshmi se janë të tillë dhe prandaj shtohet një dozë bukur e madhe mendoj presionit për të performuar, për të qenë i suksesshëm dhe për ta dëshmuar që e ka arrit atë potencial. Ne në ato mundohemi edhe këtë me balancu, ne ofrojmë shërbime psikologjike për ato mesët. Pjesë e punës në punën terapeutike është edhe që të punojmë me këto pritshmëritë perfeksioniste dhe t'i bëjmë që ta balancojmë. Perfeksionizmi është goxha sfidë, sidomos te nxënësit me inteligjencë jashtëzakonshme, madje kjo është edhe tema ime e doktoratës, në cilën po punoj, edhe është diçka e cila duhet adresu për shkak se mund t'ju kushtoj shumë. Patjetër. E përmendëm dhe e diskutuam që nga studimet, edhe me qenë se e përmendët doktoratën, po e diskutojmë edhe këto, se jemi te minutat e fundit edhe ashtu, por gjithsesi po e diskutojmë edhe këtë pjesë. Gjatë bisedës e diskutuam që njeriu zgjedh në formën e tij që të vetë zhvillohet në cilën do fushë apo në cilën do mënyrë. Juve jeni në doktorat dhe e përmendët edhe temën. Se pikrisht këtë temë? Kjo temë, sepse e para mendoj është jashtëzakonisht temë relevante, sidomos për grupin e personave me inteligjencë jashtëzakonshme, po është edhe pak interesim personal, e gjej veten shumë shpesh duke pas tendenca të tilla për perfekcion, një dëshirë për perfekcion, edhe mendoj që është mirë që të punohet, që ta dim saktësisht prej ku i ka origjinat dhe çfarë mund të bëhet më mirë, në mënyrë që ta balancojmë dhe ta maksimizojmë. Perfeksioni në vetvete është koncept shumë i dëshirueshëm nga gjithë ne, dhe nuk ka gjë të keqe. Negative bëhet kur dëshira për perfekcion mund të na bllokojë dhe nuk na lejon që të vazhdojmë tutje. Prandaj e shoh si shumë kruciale që të kemi sa më shumë informacion që të adresojmë dhe ta lëmë atë pjesën e perfeksionit që na shërben gjithëve dhe ta menjanojmë atë që nuk na shërben. Çfarë thot psikologjia jashtë temës, e kuptoj, për perfeksionistët? Për perfeksionistët, nëse është perfeksionist i cili është i pashëndetshëm, që si thuhet, normalisht thot që heqin shumë. Kam problem me dështimin, kam problem me ndjenjen e qenit i kënaqur me veten. Vazhdimisht janë vetë kritik, është goxha për jetë e mirën, ta kesh në baza të përditshme apo jo. Është e vështirë që të arrihet perfeksionizmi dhe normalisht mund të sjell ato që diskutuava pak më herët, por deri në këtë pikë çfarë keni arritur të kuptoni në këtë aspekt? Ende jam në fazën ku jam duke mbledh dhona, mirë po ka dhona të mëhershme që na tregojnë që personat me inteligjencë jashtëzakonshme kanë tendenca të tilla. Unë dëshiroj të kuptoj se këto tendenca janë më shumë të ndërlidhura me personalitetin e tyre, janë duke modelu sjelljen e prindërve sepse prindin e kanë perfeksionist, apo thjesht janë duke u përputh me ato pritjet që shoqëria i ka për perfekcion sepse janë me inteligjencë jashtëzakonshme. E sa për perfeksionin, i famshmi Salvador Dali, piktori, ka thënë një fjalë shumë të bukur që pajtohem plotësisht me të, thotë mos ju friksoni perfeksionit sepse nuk do ta arrini kurrë. Pra e shoh si diçka e pamundur, e shoh si diçka që e dëshirojmë, e idealizojmë, mirë po diçka e cila është e arritshme prej momentit moment, po jo si konstante. Ka arritur që perfeksioni të ju bllokoj në momente të caktuara? Patjetër, po, shpesh. Çfarë ndodh në ato momente? Kur e kupton që... E gjej vetën duke e kontrollu emailin 5 herë nëse ka ndonjë gabim, thuaj se përfundon bota nëse shohet një. Mirë po kam fillu me u bë pak më e mirë në atë. Si të kanë ndihmuar gjitha këto gjetje? Tani në aspektin personal dhe po flasim e të qenit të grua që gjithmonë pritet pak më shumë, sepse kjo është grua. Edhe normalisht gjithmonë pritshmëria e të tjerëve është më e madhe. Mendoj që fiks pse kam zgjedhur është një mënyrë për me ndihmu po ashtu edhe vetën. Njëri nga vetja niset. Tjetër. Mirë shumë. Pritet që e ke caktuar një datë? Ka ende ko. Ka ende ko në këtë aspekt. Mirë. Jemi te minutat e fundit, gjithsesi, cila do t'ishte porosia, mesazhi për shoqërinë tonë, specifikisht për gratë, me qenë se sot flasim për gratë? Për gratë mund t'jetë shumë triviale, mirë po mendoj që s'bëhet asnjëherë vonë. Mendoj që secila grua duhet fillimisht ta prioritizoj veten dhe të provoj me ngulm të bëj çfarë dëshiron. Edhe kur ajo mund të ketë kostot, cilat
i mban, mbi supe, mirë po nëse bën atë që donë, nuk do t'jesh asnjëherë pishman. Dhe në përgjithësi, nga gjitha këto eksperienca që keni pasur, cili është mësimi më i mirë, më i madh që keni nxjerrur? Mësimi më i madh. Mendoj që mësimi më i madh është prapë rikthimi te vetja, fokusi te vetja. Nëse vazhdojmë dhe jetojmë jetën pa u kthy te vetja, pa u ndalë në secilin hap me pa a jam në trajektorën e duhur, pra kontakti me veten, njohja e vetës. Dhe si arrin njeriu këta? Tani në kontekstin psikologjik. Po, mendoj arrin duke qenë i guximshëm, me pas disa bisedat vështira me veten, duke qenë i guximshëm me pranu në çka je i mirë, në çka nuk je i mirë, ose duke qenë i guximshëm edhe me pranu çka të tmerron, çka të frikson, e duke planifiku që gradualisht të i kalosh ato frika. Gjërat që na friksojnë? Individuale. Duhet t'i bëjmë duke u friksu, apo... Po, pa tjetër, hap pas hapi, gradualisht. Tu fillu prej gjës më të vogël edhe duke e bë më intenzive. Shumë kënaqësi që të pata në studion AIME, të falenderoj për gjitha këto që ndajte me ne dhe shpresoj që sa do pak shikuesi që kanë pas mundësi të na shohin, të kenë marrë një motivim, një inspirim me pse jo ndoshta edhe prindrit të cilët mund të hasin që fëmijët e tyre të kenë nevojë për të testuar tek atomi. Kënaqësi gjithashtu bashkëbisedimi me ty, edhe shumë vjen mirë që isha pikërisht në këtë ditë për të ndoa përvojën time. Faleminderit shumë. Miqtë e mi dashur, ishim së bashku